edhe atës e shfarë ka për të deklaruar për gazetarët nga partia demokratike zyrtare. Personalit mbështetës që mere në takime në presionin e vendit punës dhe jo të dëshirës të tyre vetjake. Kjo nuk është era e parë që partia socialiste bënd të një të impresion dhe administratës, ku herë në në kërbashin e vendit punës dhe herë tjera në nësyri vigilent të patronajgjizve, për ditë edhe më shumë po e bëjnë këtë vend të pajetueshëm, duke detyruar qytetarët të largohen nga sytë këmbët për shkak të mundësive të pakta të lirisë që ngushtohet për dit edhe më shumë. Propaganda e administratës së depolitizuar nuk mund të josifikohet me presionin dhe shantajin për bukën e gojës së këtyre qytetarve. Të njëti nga në fakt e ka bërë më parë më 2012-ën edhe Sali Berisha me drejtuesit politik të qarqeve ti, të cilët detyruan gjithë administratën që pavarësish bindive politike të tyre ta në të arësojshin në partinë demokratike. Por, në zjedhët e 2013-ës, kjo dhe të arët shqiptar ditën të reagonin duke i dhënë përgjigjen me votën e tyre. Të njitin fatë, me siguri e prete edhe diramen në 2025-ën. Ndaj sot, Partia Demokratike e Shqipërisë synon të japë fund kësaj maskaradeve me administratën publike, duke u dhe në shqiptarve dhe punojzve lirin e duhur për të zgjedhur dhe mundësin për të qenë të patrysnuar në preferensat e tyre politike. Partia Demokratike e Shqipëris nesër në pushtet do të modernizoj administratën publike duke e bërë atë efikase dhe duke u dhenë qytetarve mundësin për të qendruar në vendin e punës vetëm si pasoj e aftësive dhe meritave dhe jo e presionit apo e dhunës partijake, duke i dhenë fund kështu njëre mirë partitokracisë, pra qënjes së partiz dhe të kryetarit saj në kryet të shtetit. Kjo praktik do të marë fund me ardhin e partiz dhe mëgratike në pushtet.